duhanit mbetet sot një nga shqetësimet kryesore në mbar botën. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, përdorimi i duhanit është një ndër shkaqet e vdekjeve. Maji, që njihet edhe si muaj i ndërgjegjësimit të luftës kundër duhanit, ka si qëllim mbrojtjen e brezave të sotëm dhe të ardhshëm nga pasojat shkatëruese mbi shëndetin, shoqërinë, mjedisin dhe ekonominë, si rrjedhoi e konsumit të duhanit dhe ekspozimit ndaj tymit të tij. Rreth 6 milion njerëz vdesin çdo vit nga përdorimi i duhanit, një shifër e cila parashikohet të rritet në më shumë se 8 milion në vit deri në 2030, nëse nuk do të ndërmerren nisma konkrete. Përdorimi i duhanit jo vetëm që shkakton sëmundje dhe vdekje, por varfëron familjet dhe ekonomitë kombëtare. Rreth 80% e vdekjeve të parakohshme nga duhani ndodhin në vendet më të ardhura të ulta ose të mesme. Gjithashtu, rritja e duhanit kërkon sasi të mëdha të pesticideve dhe plerave kimike, të cilat mund të jenë toksike dhe ndotëse të ujit. Çdo vit, për rritjen e duhanit përdoren rreth 4.3 milion hektar tokë, duke sjellë një shpërthësim global midis 2% dhe 4%. Për sa i përket Shqipërisë, duhanpirja përfaqëson faktorin e tretë të rrezikut, përgjegjës për pjesën më të madhe të barrës së sëmundjeve në Shqipëri në vitin 2010, duke u renditur pas faktorëve të rrezikut të lidhur me dietën dhe presionin e lartë të gjakut. Duhanpirja ishte përgjegjëse për një rritje prej më shumë se 2 herë të nivelit të vdekshmërisë bruto nga kanceri i mushkrive. Në vitet e fundit, rreth 84% e vdekjeve nga këto kancere u shkaktuan nga duhanpirja. Në studimin e kryer me fëmijë të moshës shkollore në Shqipëri 11, 13 dhe 15 vjeç, rezultoi se rreth 4% e fëmijëve të intervistuar raportonin konsum të rregullt të duhanit. Sipas OBSH-s, kontrolli i duhanit mund të ulë varfërinë, të kontribuojë në dhënien fund të urisë, të promovojë një bujqësi të qëndrueshme, një rritje ekonomike, si dhe të luftojë ndryshimin e klimës. Sensibilizimi shihet sot si një nga armët më të forta për t'i thënë jo pirjes së duhanit. Ju uroj mirëseardhjen në Mesditë me këtë insert informues dhe jo vetëm, i cili u mbyll pikërisht me duhani vret. Do të flasim për këtë sot në pjesën e parë të emisionit, referuar dhe muajit që lan pas dhe ditën së fundit të muajit maj, e cila në mbar botën në fakt përkujton dhe luftën antiduhan, një luftë e cila edhe në vendin tonë ka vite që ka nisur në forma të ndryshme, me ndryshime në ligj, me respektimin e tij, me gjobvënie të lartë, por edhe me fushata sensibilizuese që nisin që në shkolla, pjesë e kurikulave mësimore dhe jo vetëm, për të kuptuar se sa i dëmshëm është ai. Natyrisht kufitet edhe nga shëndetësia, raportohet përqindje të larta të sëmundshmërisë që vijnë në rritje, që faktor kryesor është dhe konsumimi i duhanit. U fol për një 4% në insert të fëmijëve 11 deri në 14 vjeç, të cilët janë konsumues rregullt të duhanit, dhe një përqindje më e lartë të tyre të paktën një herë gjatë kësaj periudhe moshore e kanë provuar apo e kanë tentuar për të hequr kështu edhe kuriozitetin e duhanpirjes apo e cigareve që në këtë moshë duhet thënë qarkullojnë në përduar. Do flasim për këtë sot, për të kuptuar jo vetëm problemet që ai shkakton, por si mund të heqim dorë nëse ju që po na ndiqni në këtë momente jeni të varur ndaj konsumimit të duhanit. Thuhet që është më shumë një luftë psikologjike, do shumë vullnet, por e gjitha kjo nuk është e pamundur. Ka histori edhe njerëz të cilët kanë konsumuar për vite të tëra duhan dhe e kanë lënë atë, sepse vjen një moment ndoshta që duhet të heqësh dorë. Ju prezantoj me të ftuarit që janë në studio, duke nisur me drejtoreshën e gjimnazit sa me frashën në kryeqytet. Ju prezantoj me zonjën Teuta Dobi, është kënaqësi t'ju kem në studio. Kënaqësi edhe për jeni në mbyllje besoj të vitit mosimor, me shumë tani në mbylljen e vitit mosimor, me provimet e maturës, por edhe tema e duhanit, unë mendoj që është një temë shumë e rëndësishme, bile jo shumë larg, po me datën 31 maj kemi pasur dhe një aktivitet ndërgjegjësues
për luftën kundër duhanit. Është një temë mjaft e rëndësishme se kjo ka të bëjë drejt për drejt edhe me shëndetin e nxënësve, edhe me edukimin e tyre shëndetësor. Është një gjë shumë pozitive dhe ju përgëzoj dhe për këtë temë që po trajtoni. Një falenderoj që jeni prezente në studio për të kuptuar edhe luftën edhe fushatat që ju përdorni me këtë target, me këtë moshë të vështirë, delikate dhe që ka nevojë për informacion dhe për mbështetje apo jo. Kam kënaqësinë të kem në studio pas shumë kohësh psikologen Mirela Stula. Kënaqësi të jeni këtu. Faleminderit ju për praninë në studio. Ju a kemi kthyer në ftesë televizive dhe këto pak ditë qëndrimi në Shqipëri. Faleminderit, është kënaqësi gjithmonë të kthej. Megjithatë do kemi nevojë për praninë tuaj sepse ne e dimë që një pjesë e mirë e gjithë kësaj lufte apo vështirësie për ta braktisur dhe për ta lënë është psikologjike, të paktën kështu thuhet. Në fakt ashtu është. Një pjesë e mirë aty është lloj varësia apo jo. Dhe është shumë e rëndësishme të punohet në aspektin psikologjik. Pa diskutim që po. Mirë, po vjoj më tej me prezantimin, ajo është gazetare në koha jonë, Albina Gjergji, mirë se erdhe në studio. Mirësi u gjejta. Prej sa vitesh ke pirë duhan? 15. Dhe sa ke që e ke lënë? Kam 10 muaj. Lumturisht them, kam 10 muaj që e kam lënë duhan. 10 muaj që e ke lënë. Unë mbaj më disa javë më parë, ti postove dhe diçka në rritin tonë në Facebook, duke deklaruar se sa sensibilizimi për të tjerët. Dhe kjo është gjë shumë e mirë në fakt. Ta ndash të gjithë eksperiencën tënde për të kuptuar që ti ke shpëtuar apo jo. Mendoj, por e them me bindje se po. Dhe deri në momentin që kam më të fortë dëshirën për të mos e pirë, se sa për ta pirë, mendoj se kam shpëtuar nga duhan. E ke fituar luftën? Po, kam fituar, mendoj se e kam fituar, por s'mund ta them 100% sepse sigurisht plot nuk duhet të kemi kështu. Jo, gjithsesi 10 muaj nuk janë pak apo jo. Domethënë ajo faza e parë kritike ka kaluar, disa javë besoj se zjarr. Ka kaluar dhe nuk është se kam përjetuar them drejtën aq tragjikisht saqë edhe e bëj. Është çështje vullneti, është psikologjike, është shumë psikologjike. Dhe me gjitha të nuk marë përsipër të jap receta sepse çdo histori e duhan pirjes dhe e të lënit të duhanit është personale. Pa diskutim që po, ashtu sikurse edhe ato them se ja kam dalë. Arsyet e para të nisjes së duhanit, që pjesa më e madhe e njerëzve pohojnë se e ka nisur kështu aksidentalisht, thjesht po e provoj. Besoj ashtu ka nisur mosha. Dhe pastaj ngec. Fundesh në atë rrethin vicioz dhe nuk ndahesh dot. Ju prezantoj me mjekun pneumolog Eritian Tashi, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Mjekët ngren alarme pa fund, për më tepër kur flitet edhe për shifra, janë ato që na trembin, kur flitet për sëmundje si kanceri në fakt, një ndër ato arsyet kryesore apo faktorët që e çojnë në rritje këtë lloj sëmundshmërish është dhe konsumimi i duhanit. Pa diskutim. Fatkeqësisht kemi një rritje galopante të konsumimit të duhanit dhe është, le të themi, shkaktari kryesor i kancerit të mushkërisë. Në studimet tona është vënë re që rreth 87% e pacientëve që kanë pasur kancer të mushkërisë kanë qenë duhanpirës. 87%? E tyre. Kjo është një shifër goxha e lartë dhe shpjegohet edhe me nivelin e duhanpirjes në Shqipëri, kur kemi një prevalencë rreth 27% e popullatës është duhanpirëse, duke kapur përfërsisht rreth 42-43% për meshkujt dhe rreth 10 apo 15% për femrat, por duhet theksojmë që rreth 60% e popullatës ka qenë konsumuese duhanit gjatë jetës së vet. Mund ta kenë lënë në një farë kohe, por shkon deri 60% për meshkujt dhe rreth 30% për femrat që gjatë jetës tyre kanë konsumuar duhan. Pa diskutim, ekspozimi i zgjatër do të jetë pasojë shëndetësore nga më të voglat deri tek më katastrofale që është edhe vdekja si pasojë e duhanit. Deri aty mund të mbërri. Nëse themi nga më të voglat cilat mund të jenë? Po, pa diskutim që më të voglat, le të themi, dëmtimi i parë që do të jetë dëmtimi ekonomik i vetë pacientit. Po, nuk është pak. Një dëm pa diskutim që do të jetë edhe për shoqërinë, sepse ky do të jetë një individ që do të jetë i varfër në jetën e vet, pa diskutim do shfrytëzojë edhe shërbimin shëndetësor në maksimum. Duke ditur që konsumi i duhanit atë do ta çojë drejt kancerit, ky pacient në stadiet e fundit të jetës vet do të jetë një konsumues, le të themi, resurseve maksimale spitalore të vendit. Duhet thënë që në Shqipëri aktualisht ne jemi në shifrat rreth 3300-3500 raste të reja në vit vdekje si pasojë e duhanit. Në vit? Në vit. Çfarë thua? Është një shifër pak e frikshme. Shumë e frikshme. Duke marrë parasysh dhe numrin e banorëve, domethënë besoj se bëhet një lloj probabiliteti popullsi dhe shifër në një krahasim që bëhet në Amerikë, flitet që janë rreth 480.000 vdekje në vit, dhe vdekjet si pasojë e duhanit janë shumë herë më shumë se sa vdekjet kombinuara bashkë
të aksidenteve, drogave ilegale, alkoolit dhe HIV-ajse. Dhe më thënë, duhani është një vrasës i heshtur. Pa diskutim. Që ne jemi të ndërgjeshëm. I bler vetë me dëshirë. Dhe kjo është gjëja më e çuditshme në fakt. Mira, ndoshta do doja të ndalonim pak bashkë këtu. Besoj të gjithë pacientët e dinë. Pacientët me qënë se vim me njëherë pas diskutimit të doktor. Dhe gjithë ata që pinë duhan e kanë të shkruar minimalisht në paketën e cigares se a i vret. Dhe sërish janë kështu neglizhent të mos e lexojnë, të fshehin të vërtetën që e kanë në duar dhe shkurtojnë ditët dhe orët e jetës tyre. E para, ne kemi këtë tendencën për të menduar që nuk do më ndodhë mua. Më thënë, e shohim që ndodhë dikur rreth e rrotull nesh, dhe është gjithmonë ajo ideja që të jem mirë unë tani edhe nuk ka rëndësi se çfarë ndodh në pjesën tjetër të botës. Derisa në momentin që neve na prek dhe pastaj kujtohemi çfarë ka shkuar gabim. Por është e vërtet ajo që thatë që shumë veta duan të gjejnë, ka një varësi, dhe varësia mund të jetë nga duhani, si qenie njerëzore, ne gjithë krijojmë varësi, nga mënyra më të ndryshme. Dikush është i varur nga puna, dikush është i varur nga alkooli, nga droga, nga duhani, sepse e kemi, është humane. Por, në momentin që ne kuptojmë që diçka është shumë e rrezikshme dhe dëmton seriozisht mirëqenien tonë, shëndetin tonë, aspektin tonë social rreth e rrotull, atëherë duhet të punojmë shumë me vetdijen tonë, duhet të punojmë shumë me fuqinë e mendjes, sepse vërtet duhani është zakon, por është më shumë edhe ti përkasësh një grupi. Për shembull, me adoleshent, Adim Bir është adoleshent, dhe shpesh herë ndihet i përjashtuar nëse ai nuk bëhet pjesë e një grupi, nëse shoqëria e tij, nëse ai do të ketë shok, sepse kjo është një fazë kritike që janë duke krijuar identitetin e tyre, janë në një tranzicion, duan të përkasin diku, edhe nëse e shohin që nuk po ndjekin grupin dhe ndjen të përjashtuar, atëherë detyrohen të bëhen pjesë e grupit edhe në këtë formë, pra duke bërë të ngjashëm me ta. Kjo është një, edhe e dyta është, nëse shumë prindër janë duke pirë duhan, por i thonë fëmijëve të tyre që mos bëj si bëj unë, po bëj si them unë, kjo nuk funksionon. Ne duhet të jemi shembull për fëmijët tanë, duhet të jemi shembull për gjithë komunitetin ku jetojmë. Nëse kjo pastaj i te i kalon për te i nesh, dhe si që thash që është diçka që nuk do më ndodhë mua, po i do i ndodhi tjetrit, është pak e vështirë për ta ardhur në atë nivel vetdije për ta kuptuar. Dhe më pëlqeu që Albina tha që nuk mund të them 100%. Edhe në momentin kur fillon duhani thua se është thjesht për të provuar, nuk e pi, nuk jam i varur, këto janë është si dehuri që thotë nuk kam pirë. E njëjta gjë edhe me të varur. Në të dyja aspektet është pak a shumë e njëjta gjë. Është një proces psikologjik që nuk mund të jetë, si më thon, e prerë si me thika. Shkon ndryshe quhen kthime mbrapsht, relapse. Relapset janë që nëse do që të lësh duhanin, nuk do thoj që unë tani do marr vendim në këto moment dhe do e lë dhe mbaroj. Dhe mbas një jave ti i kthehesh prapë. Ai është apo nuk merr fare duhan në shtëpi, apo qoftë dhe alkool kur je i varur nga alkooli. Ideja është që ti fillosh në mënyrë graduale. Nëse ti ke pirë një paketë ose 2 paketa në ditë, fillon në mënyrë graduale e gjysmon. Pastaj mund të lësh vetëm 2 cigare, pastaj nuk e mban më paketën në çantë, por mund ndoshta të marrësh një cigare kur je me shoqërinë, sepse gjithmonë është ajo ideja që sigurisht ka ndodhur raste frymëzimi, nuk e di si ka ardhur me Albinën, që qoftë edhe një fjali, qoftë edhe një ofendim që e ka ndier diku, qoftë edhe një i ka vënë ka pakun, dhe e ka reflektuar dhe ka prekur atë nivelin e vetdijes që ka thonë çfarë jam duke bërë. Më thënë, kjo nuk është mirë për mua. Kështu që prandaj Albina, na rrëfe pak pjesën e historisë tënde. Unë them drejtën e lash me njerë, nuk bëre përgjithësime reduktime. Mirela, pra mund të radhosh, edhe kanë rezultuar sukseshme si metoda, që të radhosh nga 2 paketa, se pinë dhe 2 paketa, nga në 1, pastaj në 10, në 3 copë, e tjerë, por unë e kam lënë me njëherë. Dhe unë kisha rënë shumë në peshë, të jemi sinqert. Pje duhan regullisht, pra paketa ishte e përditshme? E përditshme dhe ndoshta dhe nisur nga disa fatkeqësi familjare, e shpeshtova më shumë, jo në 1 paket, por në 2, dhe aty pastaj pashë, jo vetëm u dobësova shumë, por s'kisha fare oreks, dhe nuk haja. Dhe në momentin që nuk haja, ke tendencën për të konsumuar duhan.
Edhe pastaj kur takon miq të thonë gjithkohës i dobësuar, në një moment caktuar unë takoj një fëmijë që unë e kam shumë për zemër. Leo është rasti i fëmijës i operacionit Succession Leo, pra besoj e kujtoni si. Po patjetër, është bërë dhe në media publik, po. Dhe në momentin që më bëhet surprizë tek puna kur vjen Leo dhe më thot mamive që je dobësuar shumë, aty pastaj u preka, ki parasysh dhe tha çfarë po bëj me veten time. Kupton, nuk mundem kurse si të lejoj që cigaria të jetë më fort tonë pikë pari, dhe e dyta duke marrë parasysh se kam kaluar disa sfida në jetë, sikurse gjithë sfidat e tyre personale dhe absolutisht janë për t'u trajtuar dhe rastet e tjerëve, por me që po flas unë, kam kaluar sfidat e mia në jetë dhe thash duhani të jetë më i fortë se sa unë kurrë. Dhe aty pastaj vendosa me njerë, e kam pas paketën të plot në tavolinë kafe dhe kam pirë macchiaton pa cigare fare, qatë ditë. Qatë ditë, kështu filloj. Pati një kolegi ime më thot që i dhash paketin cigare sa e pi dhe tha, okej, po ta lej këtu Albina sepse do vish prap. më vonë, kupton. Dhe jo, kur, do më thonë 10 muaj, por kur nuk them kur, kjo është e sigurt. Ishte e vështirë, ishin të vështira, do me thonë ata që simptomat e para, po i quaj kështu, të nervozizmit që pas së njëfen. Individuale. Dhe pak më parë që nuk është se e ke përjetuar, a ishte sa të ishte Nuk e kam thënë. përjetuar shumë tragjikisht. E s'dëvëndsove me diçka tjetër, ku di unë ka që thonë hafara, Jo, nuk vërë kështu. Jo, fara. Ndoshta një god verë, të presysh në dark, por nuk mund quhet ves një god verë. Jo, ajo është shëndetshme më dje. Isha vetëdijshme për vendimin që kisha marrë. Dhe isha e sigurt që unë mund t'ja dalë më shumë se sa cigaret më mund mua, e mund unë atë. Dhe çfarë bëje kur se besoj të shkonte ndërmend? Janë ato momentet e zakonta që ti ndizje cigare. Kur unë punoj nuk lejohet ish cigare brenda, kështu që nuk mund të rish. Okej, po ti edhe kur ishe në punë ti e kishe gjetur vendin ku do pije cigare, do zbrisje poshtë, do dilje në trotuar, po. Por të shtohen me kalimin e kohës, të shtohen dhe punët më shumë kur punon në media. Përveç printit ne kemi dhe webin, domethënë që jemi gjatë gjithë kohës online. Kështu që më shumë punë dhe më pak cigare, ose as pak cigare. Tani kur sheh njerëz që pin cigare, çfarë mendon? Ose çfarë i thua? Nuk sugjeroj fare, nuk jap receta, sepse thjesht nuk bën mirë patjetër. Kjo është fjalia, por më tingëllon klishe dhe unë nuk du t'tingëlloj klishe. Domethënë nuk bën mirë që pi cigare, nuk bën mirë që pi duhan e tjere, është diçka që dëmton qoftë dhe nga aroma, që rroba mban, floku mban. Nga xhepi, besoj ke filluar të kursesh ato. Por nuk jap receta sepse është një vendim krejt personale dhe vjen. Unë mendoj se piqen kushtet për të vendosur lidhur me diçka. Dhe rasti im ishte ky. Domthonjë që u poqën kushtet që unë duhet ta lija. Realisht duhet merrja një vendim dhe e mora. Por nuk jap receta sepse janë krejt personale vullnetet. Edhe është thjesht çështje ndërgjegjësimi. Megjithatë asnjëherë nuk thuhet që se lë dot, asnjë gjë nuk është e pamundur, ka dhe histori 40 vjeçare duhani dhe sërish duhani është shpejtësisht i mundur për të lënë. Është shpejtësisht i mundur për të lënë. Më beso sepse unë e kam konsumuar 15 vite dhe nuk mund të them që kam qenë një duhan thirr se 2, 3, 4 në ditë. Kam konsumuar një paket, 2 paketa, erdhi momenti që konsumova dhe 2 paketa cigare në ditë. Okej, nga i lehti, por që gjithsesi 2 paketa në ditë të dëmtojnë fizikisht. Nuk bëre tentativa të cigares elektronike, që janë këto variantet? I provove ato të ndihmuar? Pas 2 javësh që kisha lënë duhanin, provova me një cigare elektronike të thjesht, më shumë për të luftuar vesin, forcën e zakonit të lëvizjes së dorës, ke parasysh dhe por nuk është se kishte ndonjë ndikim. Domethënë merrja gjithmonë zero nikotin dhe më shumë për forcë zakoni. Që u largua edhe ajo. Tu desh të lexoje, ka dhe ca manuale kështu psikologjik, Mirela, se si mund të lësh duhanin me 5 hapa, me 10 mënyra, me... E para, vlen ato? në çdo rast kur njerëzit varen nga diçka qoftë dhe duhani, është një thirrje e brendshme për diçka, është një nevojë, është një konflikt i brendshëm, është një shqetësim që ti ke brenda vetes dhe e pasqyron atë dhe jashtë dhe gjen diku ku të kapesh. Dhe në momentin që gjen diçka që e humb, e shpërqendron vëmendjen nga shqetësimi brenda, atëherë të duket që ajo është zgjidhja dhe pastaj ti krijon dhe ndihesh rehat, fillon dhe ndihesh rehat. Në rastin kur ky shift ndodh, siç ka ndodhur me Albinën për shembull, me sa duket e ka bërë atë lidhje indirekte, ndryshe i thuar që e ka parë veten në pasqyrë dhe ka thonë kur njeriu e kupton që nuk është jashtë, por është brenda, nuk është thirrja që kemi në brenda që na pasqyron atë çfarë vjen nga jashtë, atëherë
çfarë do lloj recetash t'i japësh, çfarë do lloj manuali, ajo vjen dhe kthehet, ne kemi parë shumë strategji që jepen në mënyrë mekanike dhe nuk funksionon. Gjithë çështja është që gjëja të vinë nga ti, nga brenda, dhe ne kur punojmë në psikoterapi për të sjellë klientin, personin në vetdije që ta kuptoj që është zgjedhja e tij dhe është absolutisht me vullnetin e tij apo të saj që e bëhet kjo zgjedhje, atëherë është e sigurt që është në proces shërimi. Nëse gjërat bëhen në mënyrë thjesht mekanike që hapi parë, hapi dytë, më thënë ka pasur shumë raste që njerëzit janë kthyer mbrapsht, ose e kanë zëvendësuar me një vestë tjetër, ose janë ndier down. Unë për shembull kam parë shumë veta që e kanë lënë duhanin, por pastaj janë ndier keq. Nuk ka diçka që nuk shkon, e kanë kërkuar me dëshpërim të ngjiten mbas diçkaje tjetër. Prandaj e theme, në një farë mënyrë ndoshta nuk është vetëm psikologjia. Bota tani e quan ndryshe holistik. Holistik do të thotë që ti lidhesh me mendjen, me trupin dhe me shpirtin. Në momentin që ti i bashkon të gjithë të komponent bashk dhe kupton që ti je aty për një rol më të madh dhe nuk ke nevojë për forcat jashtme që të mbështesin vendimet e tua apo mirëqenien tënde, ke nevojë për prezencën tënde, për ta kuptuar që ti je aty për gjëra më të mëdha se sa thjesht për të kërkuar të shpërqendrosh veten në diçka tjetër, atëherë çdo gjë vjen në mënyrë natyrale, çdo gjë edhe thjesht marrja e vendimeve vjen me një vendije më të lartë. Pra, jam shumë e lumtur që ju e keni sjellë këtë temë dhe është vërtet, unë ndihem shumë e shqetësuar për shifrat, nëse këto shifra janë të sakta, është vërtet alarm, domethënë, sepse siç e thash, njerëzit do të fillojnë të kuptojnë, marrin përgjegjësi për veten e tyre dhe jo të kopjojnë, sepse ne na mësojnë se si të ndjekim, nuk na mësojnë se si ne të kemi mendimet tona. Dhe çfarë po ndodh është që edhe brezi i ri po fillon dhe ndjek të njëjtën filozofi, siç ndoshta ka parë dhe kanë kopjuar më të rriturit. Dhe kjo është për të shqetësuar, sepse ajo çfarë mungon ndoshta edhe në shkolla, dhe më vjen mirë që është futur, është sistemi, përveç se mësojnë biologji, kimi apo gjëra të sigurisht që janë pjesë e rëndësishme e edukimit të fëmijës, është shumë rëndësishme të mësosh se si të jetohet në grup, se si të jetohet në shoqëri, se si të zgjidhësh problemet, pa marrë ndihmë nga gjëra që dëmtojnë jetën e tyre mendore, shëndetësore e sociale. Do thonë, nuk e di se sa janë përfshirë këtu. Ja, kaloj me një herë këtu. Në qëra fjallat e shkolla. Një nga qëllimet kryesore të shkollës është që të edukojnë nxënësit të jetojnë shëndetshëm. Edhe sigurisht kjo lufta kundër duhanit është diçka shumë e rëndësishme. Edhe në shkollë bëhet një punë shumë e madhe, edhe konkrete për ta luftuar duhanin si një vesë. Po nuk bëhet vetëm nga shkolla, siç mund ta dinë shumë mirë ata që na dëgjojnë, ka një psikologe, ka një mjeke, ndihmës mjeke, ka një dentiste, pra ka një personel shëndetësor, staf të tërë, që merret me, sepse të tërë ata mund të bëjnë të ditur se çfarë dëm e sjell duhani. Po jo vetëm ata, por edhe në kurrikulat mësimore është e përfshirë lufta kundër duhanit. Po të shikosh në lëndën e biologjisë, mësuesja e biologjisë ka tema të tëra që tregojnë, për shembull kur është tek pjesa e frymarrjes në biologji, janë tema të tëra që tregojnë se sa dëmtohet mushkëria nëse ti je përdoruesi i duhanit. Përveç kësaj është edhe një lëndë që nuk e di sa mund ta dinë, është lënda e aftësimit për jetën. Aftësimi për jetën të mëson si të jetosh shëndetshëm, si të mos përdorësh ato substancat që ndëmtojnë organizmin etj. Po pavarësisht gjithë kësaj pune shumë të madhe që bëhet në shkollë promovuese e një ambienti mbytës për këto vese, sepse bëhet në datën 31 maj ne bëm një aktivitet sensibilizues, ku vendosëm postera nëpër shkollë, ku tregoi qartë dëmi që sjell duhani në shëndetin e njerëzve. Gjithashtu bëm edhe ca flet palose që u shpërndam nxënësve. Ata ndërgjegjësohen sigurisht, por të them të drejtën, si fenomen, unë flas për gjimnazin që unë drejtoj, në vite më parë ka qenë më shqetësues. Kurse në vitet e fundit, situata është më mirë, më pozitive. Kush janë treguesit që flasin për një situatë më pozitive? Po them që është më pozitive, për arsye se ne kemi një bashkëpunim të ngushtë stafi pedagogjik me psikologën e shkollës. Dhe për këtë arsye, kemi pasur rastin e një nxënësi që u dëmtua në mushkëri, dhe ai pinte shumë duhan.
Dhe ai thoshte, të më jepet mundësia, unë do dilja për ditë para shkollës, e t'ju thoja të gjithë këtyre të rinjve që të mos ta pinë. Në një komunikim që kam bërë me nxënësit, unë gjithmonë shprehem që truri njeriu është si një bibliotekë, në të cilën 80% e librave vendosen kur jenë në gjimnaz, sepse dhe aftësia thithse e trurit është më e madhe. Por jo vetëm që njohurit merren më të shumta në gjimnaz, por dhe mundësia për të marrë vese është më e madhe në gjimnaz. Pse? Sepse një adoleshent është në procesin e formimit të tij dhe varet nga idhujt që ai ka. Nëse ai ka një idhull, një personazh televiziv, ose qoftë dhe një mësues, ose qoftë prindin e tij, se gjithë fëmijët prindin e kanë idhull. Nëse prindi e pi duhanin, nëse ky idhulli që ky ndjek e pi duhanin, ai përpiqet fillimisht ta imitojë. Pastaj bëhet pjesë e asaj gjëje. Treguesët, duke u nisur nga kjo, ne bëm një pyetësor në shkollë dhe e bëjmë vit për vit këtë pyetësor. Dhe çfarë pyet? Dhe rezultatet kanë ardhur në rënje, sepse tani shkalla e ndërgjegjësimit është më e madhe. Që do të thotë, në vitin e fundit, rezultatet e pyetësorit ishin 20% e nxënësve të shkollës e përdorin duhanin, e pinë ndonjëherë për qef, ose e kanë provuar, që ta kenë provuar ndonjëherë, në fakt ishin shumë. Mund të themi që ishin 50%. Që e provojnë ndonjëherë në për festa, në për party, sepse arsyeja që ata nxjerrin është që thonë, jemi të detyruar nga ambienti ku ndodhemi, shikojmë shokët që e provojmë dhe ne, por që nuk kanë rrezikuar që ta mësojnë. 20% janë që e pime dhe jo vetëm në për party, por në për kafe, ndërsa që të kenë krijuar varësi nga duhani, këtë vit ishte 2%. Dhe për ne kjo ishte një arritje. Sepse edhe prindrit tani kanë një shqetësim të madh, edhe prindrit ka filluar të ndërgjegjësohen, që të mos e përdorin duhanin. Dy raste që kemi pasur... Besoj se prindrit të ndërgjegjësuar ka qenë gjithmonë. Do me thënë, në kuptimin që nuk besoj se ka prind që mund të mësohet me idenë që fëmija e pije dhe s'kam çfarë t'i bëj. Tashin unë nuk mund të them që nuk pijet më duhani, se kjo sigurisht që... Nuk do ta besonte asnjëri prej nesh këtu. Prindrit e pinë, edhe fëmijët e pinë e provojnë, por për mua rezultati i rëndësishëm është që ata që kanë kriju varësinë janë shumë të pakët. Sepse tash ta provosh, po sigurisht që ata që do krijojnë varësi nga duhani në radhët e këtyre që po e provojnë janë. Prandaj dhe puna në shkollë është shumë e madhe që këta të mos kenë ndikim, ta kuptojnë sa dëm e sjell. Pastaj në momentin që je i rritur dhe je i ndërgjegjësuar dhe e kupton që kjo gjë është e dëmshme, se cili vendos vetë për veten. Por ne në shkollë bëjmë një luftë shumë të madhe. Çfarë ndodh nëse shihet një nxënës me paket brenda shkollës ose ndonjë qoshe të oborrit duke ndezur cigaren e radhës? Rregulloria e shkollës është strikte që nuk e lejon, dhe fikse dhe bile merret mas disiplinore për një nxënës që e përdor duhanin në ambientet e shkollës. Unë mund t'ju them me garanci të plot 100% që në ambientet e shkollës duhani nuk përdoret. As në banjo? As në banjo, sepse ashtu është survejohet situata. Tani unë në dijenin time nuk kam pasur asnjë rast. Sepse dhe punojnësit e shërbimit nuk konstatojnë, sepse ato e kuptojnë nëse është nga aroma nga bishtat, po ato e kuptojnë. Dhe unë nuk kam raportime të punojnëseve të mia, personelit ndihmës që të ketë raste të përdorimit të duhanit. Më shumë dhe nga anketimet, më shumë përdoret në party ose në për kafet rrotull shkollë. Po, ato i shohim. Do me thënë brenda shkollës... Albina, pse ishe si unë edhe ti mosbesuese? Sepse teorikisht drejtoresha ka shumë të drejtë dhe përgëzoj për punën e saj, por praktikisht më duket disi utopike që besosh se nxënësit, sidomos gjimnazistët, nuk konsumojnë cigare fare. Mendoj se jo vetëm në tualet apo në pushimin e madh të shkollës të mësimit, do më thënë e konsumojnë, por gjendet vendi kur do ta konsumosh diçka, mendoj unë, edhe din shumë mirë ta fshehin. Sigurisht shpëtojnë dhe justifikojnë dhe njëri tjetrin në raste kur gjenden duke konsumuar duhan, por unë jam më përgjithshme, drejtoresha sigurisht flet me fakte, ndërsa nuk mund të marr përsipër të themi 100% e sigurt që po konsumojnë, sepse nuk është se i kam studiuar gjimnazet mirë, por fakt është që konsumojnë, domethënë konsumojnë sepse jo vetëm brenda rrethit shkollës duhen parë gjimnazistët, qofse janë brenda orarit të mësimit, le të themi, mund të shikojnë dhe për te javëllisë së shkollës. Apo jo? Më falni, nuk e di sa informacion keni, po shkolla e gjitha survejohet me kamera.
Po pa tjetër. Ata e din penalitetin që do kenë qofse e përdorin. Base me dëshirë do donin ta përdorin në ambientet e shkollës. Unë nuk po marrë një rast konkret, nuk po marrë penalitet. Dhe unë uftoj të vini ta shikoni situatën të shkolla jonë, është për këtë arsye që e kërkojnë shumë shkollën tonë. Fakt është që teorikisht ke shumë të drejtë, praktikisht unë mendoj kështu, domethënë që vazhdohet konsumohet gjimnazistët shumë, sepse edhe shifrat tregojnë që nga konsumimi i duhanit kemi edhe fatkeqësisht raste vdekje. Okej, jemi dakord në pjesën që siç e mban përgjegjësi për gjithçka që ndodh brenda ambienteve të shkollës, por të gjithë ne e dim se çfarë ndodh nëpër kafenet për rreth, kështu që ndoshta Po, për këtë po. Po, pa diskutim, por këtu nuk është më puna juaj sepse i vjetin ndiqni fëmijët 24 orë dhe kjo është e pamundur të bëhet. Ka një gjë që prind mësuesi edhe se dhe unë fund raste të prindërve të shqetësuar të cilët e dinë që fëmia kemi arritur të bashkëpunojmë me prindrit, sepse janë shumë faktorë që edhe prindit ndërgjegjësojnë. Jo se vetëm nga ana e shëndetit, sigurisht se prindi e ka gjën më të shtrenjtë fëmijën, po ka dhe prindër që ankohen se është dhe ana ekonomike. Sepse thonë nuk e përballoj dot ta mbaj fëmijën me gjitha shpenzimet që ka dhe ti përballoj dhe shpenzimin e duhanit. Dhe mirë është që ne, sepse nuk e kanë mundësinë, se ajo ka dhe një kosto ekonomike përveç se kostos së shëndetit. Për konsumuar për ushqim. Ai thotë unë jam më i kënaqur që të shpenzoj për fëmijën tim, po për ushqimin, për shkollimin, për edukimin, për duhanin e shoh një gjë të tepërt. Dhe ka dhe prindër që i thonë ti duhet ta kuptosh që unë edhe nga ana ekonomike se përballoj dot. E përdorin këtë gjë ose do të i bëjnë presion në një farë mënyrë që nuk e ka mundësinë, do të heq diçka tjetër, përballohet kjo, sepse ajo ka një kosto ekonomike dhe nuk është diskutim. Përveç të duhani po të shikoni. Dhe të kalonin pak tek doktori, çfarë ndodh me një adoleshent, një 14-15 vjeçar i cili ende është në zhvillim, sigurisht dhe me një majoren në fillimin e duhanit. Çfarë ndodh kur ajo nikotina hyn në organizëm dhe ato elementet e tjerë, sepse nuk është vetëm nikotina. Tek duhani njihet rreth 85 elementë që janë vërtet toksik dhe për të cilëve 7 janë në gjendje që t'japin dhe ndryshime në ADN në organizmin. Duke dhënë dhe ndryshime në ADN, këto janë ndryshime të parikthyer, dhe këto janë ato ndryshime që çojnë pas disa viteve që do të prodhojnë patologjitë maligne të mushkërisë apo edhe të organeve të tjera. Në një adoleshent, le të themi në një 15 vjeçar që arrin të konsumojë rreth një paket duhan për rreth 10 vite, në moshën e të 25 vjeçare kemi të paktën 10% të rënje të funksionit të mushkërive. Të paktën 10%? Të paktën 10%. Duke marrë parasysh që pas moshës 30 vjeç është një rënje fiziologjike e funksionit të mushkërisë, është 1% e vogël, ai do të vazhdojë me duhanpirjen dhe kjo do të shkojë në mënyrë progresive akoma dhe më keq. Duke çuar në atë pikë që sot ne jemi në një shifër goxha alarmante të asaj që quhet sëmundja pulmonare obstruktive kronike. Pra si pasojë e duhanpirjes, mushkëria shkatërrohet. Një shkatrim i tillë i mushkërisë çon në një invalidizim të pacientit, në kuptimin që pacienti do të jetë gjithkohon me vështirësi frymëmarrje, nuk do të arrijë të kryejë dot aktivitetet e tij fizike për një mbarvajtje normale të jetës dhe pa diskutim do të jetë një njerëz pa aftë edhe për punë, duke u kthyer në një bar për familjen, pa diskutim për shoqërinë dhe pastaj edhe një konsumues i mirë i shërbimeve shëndetësore. Më falni, mund të bëj një ndërhyrje, më fal doktor. Dihet që edhe në biologji thuhet, edhe në shkencë, doktori mund të na i vërtetoj këtë, që thuhet që rritja biologjike e njeriut është deri 25 vjeç. Dhe deri në këtë apo jo, doktor? Dhe deri në këtë moshë njeriu duhet të konsumojë substanca të shëndetshme në mënyrë që të sigurohet rritja e tij. Dhe nëse i jep helm organizmit, sigurisht që nuk do rritesh mirë. Ka probleme përveç se mushkërive, është kanceri i lëkurës, është prishja e dhëmbëve. Tani ka shumë faktor, bile me këtë dentistja e shkollës ton e bën edhe në qikë si këshu si reklami, thotë do t'ju prishen dhëmët, nuk do dukeni të bukur. Sepse në atë moshë... Të preken pak edhe estetikisht, se do shta më shumë i vlen lëkura dhe dhëmbët një 15 vjeçari se sa pjesa e... Do shta pjesa e gojës është pjesa me dukshme, dhe për diskutim që le themi edhe psikologikisht edhe për higjienën e gojës, për shumë gjëra të tjera, aroma që lë duhani, dikush e pëlqen, dikush se pëlqen. Janë ta gjëra pastaj... Është e rëndësishme se si e marketojmë gjithashtu, sidomos për një target moshë të kësaj natyre. Në botë ka video të frikshme në fakt. Më kujtohet ndoshta para 2 vitesh ka qenë një fushat e tillë e një gruaje e cila ishte gjithkohës para pasqyrës dhe transformoi me rrudha, me zverdhje lëkure deri në sëmundshmëri, rënje flokësh e gjitha këto me radhë. E frikshme, por që vërtet të lë gjurmë dhe ndoshta të tilla promovime të kësaj natyre duhet bëhen shumë edhe në vendin tonë. Jo vetëm të flitet, por edhe të tregohet me fakte, qoftë dhe një mushkëri. Politika shëndetësore ka për 2018 që duhani do të ketë edhe fotot organeve të dëmtuara. Fotot të mushkërive apo të organeve tjera të cilat dëmtohen prej duhanit. Kjo është, le të themi,
shumë herë më shumë se sa ajo fjala e vogël që duhani shkakton kancer apo dhe fjalë të tjera. Ndoshta edhe impakti viziv i fotos do të jetë një faktor i rëndësishëm në lënien e duhanit. Pa diskutim do të vlen që të përmendet edhe çmimi i duhanit. Zhvërrej që tek vendet e varfra shtimi është i lartë numri. Pa diskutim, ka një rënje në vendet perëndimore dhe një shtim në vendet tranzicion, shpjegohet me varfërinë, por ti duke rritur çmimin e duhanit, njëkohësisht do të ulësh dhe konsumin e tij. Një varfër nëse do rritë të blej një paketë cigare në ditë, duke shtuar taksat, atëherë edhe ai do të jetë i detyruar të reduktojë numrin e cigareve, ose do i bie të mbetet pa ushqim që të konsumojë duhan. Pra janë disa metoda, le të themi, që ndikojnë sadopak në uljen e konsumit të duhanit. E kuptoj, Milat në preva. Më shumë se sa informacioni ka të bëjë më shumë tek ndikimi i lënies. Informacioni, mendoj se nuk jemi shumë të informuar si shoqëri për efektet negative që shkakton cigaria, duhani. Domethënë sigurisht është një pjesë e mirë e informuar, por jo masa. Jo shumë, një përqindje jo e madhe, domethënë është e vetëdijshme dhe që e ka kuptuar saktë informacionin dhe efektet negative që duhani shkakton, mendoj unë. Dhe mendoj se në këtë aspekt duhen më shumë informacione, sepse sa i takon fotografive që thon doktori, imazheve të ndryshme, nuk është se mungojnë qoftë dhe në rrjetet sociale apo dhe në YouTube. Ai që do të marrë informacion mjafton të kërkojë dokumentare të tëra që mund të gjenden në YouTube. Po thoje në grim ke shtuar kile tani. Jo, kam shtuar kilet kilogram që doja. Ke arritur aty ku doje, e ndjen veten më të lirshme, më të lehtë në frymëmarrje, në aktivitete, në çdo sferë, në çdo aspekt, po ta analizoj, ndjem shumë më mirë. Dhe peshën normalisht duhet ruajtur pesha që kam pasur qëllim, domethënë. E di që ka shumë njerëz që nuk e lënë duhanin sepse kanë këtë frikë, do shëndoshem nëse do ta lë, ose pin duhan që dobtohen se të çata teori. Po na shikojnë kanë këtë frikë, unë u sugjeroj palestrën në vrapin. Në qoftë se jo palestër me pesha të ndryshme, mund të bëjnë vrap dhe vrapi është, mendoj, ilaçi më i mirë. Në natyrë kuptohet, por edhe në palestër, pse jo? Për ata që mendojnë se duke pirë duhan largojnë stresin, dhimbjen, po kalojnë ndonjë moment të vështirë dhe ngushëllimin e gjejnë tek cigaria, apo mendojnë se e kanë filluar kur kanë humbur një njerëz të dashur dhe historitë kësaj natyre janë pothuajse të zakonta, kur pyet dikë si e ke nisur duhanin, apo pse e ke shtuar dozën e kështu me radhë. Po, si që thash, kjo është ajo thirrje që të duket sikur është diçka që ti ke nevojë të ngulesh diku edhe, po në fakt është vetëm një efekt i përkohshëm. Këto janë si të mbulosh një plag me leukoplast, por plaga do ngelet gjithmonë aty. Dhe përkundrazi, duke gjetur mjetin e gabuar për të kuruar diçka që e ka rrënjën brenda, ajo e përkeqëson akoma më shumë. Prandaj është shumë e rëndësishme që problemet të trajtohen aty ku kanë nisur, të gjendet burimi i problemit, të gjendet mënyra, të ketë më shumë mbështetje sociale, sepse ndonjëherë njerëzit ndihen të vetmuar dhe mendojnë që e para nëse janë të vetmuar, një cigare duhan, një reflektim gjatë pirjes e duhanit apo duke u bashkuar një grupi, se ndonjëherë pirja e duhanit është thjesht edhe për të bërë shoqëri. Ka shumë mikesha të mia që ndonjëherë e kanë nisur si fillim thjesht për të bashkuar një grupi, ke një cigare duhan, sepse ndihen të vetmuar. Pra, është si një, si me thonë, një gjë që na bashkon. Një halli për bashkë. Është një zanafill që nis diku tjetër, pra nuk nis nga nevoja për të pirë duhanin, por nis një strategji për të shkuar diku. Apo, për shembull sot, në vendet perëndimore, sidomos në Angli, pirja e duhanit shihet si një nivel i ulët statusi. Njerëzit me status nuk pinë më duhan. Njerëzit me status, direkt nëse ti shikon dikë duke pirë duhan, përcakton statusin e tij. Dhe ndoshta kjo mund të jetë një mënyrë për ta marketuar idenë e pirjes së duhanit që ka ikur më koha që duhani është diçka socialisht e pranueshme.
duhet në mënyrë sociale të jetë diçka e papranueshme. Dhe më vjen mirë që edhe në Shqipëri nuk lejohet në mënyrë kategorike pirja e duhanit brenda. Dhe ka filluar të flitet më shumë për këtë tema. Dhe gjithashtu nëse ka një mënyrë, nëse vrapi është diçka që njerëzit nuk arrin ta bëjnë, thjesht meditimi, reflektimi, puna me veten, pasqyrimi i burimeve, konflikteve të brendshme, duke i sjell jashtë për të kuruar dhe jo për t'i përplasur më shumë me aspektet të pirjes së duhanit apo varësi të tjera. Pra, si që tha dhe Albina, nuk është se njerëzit i kanë shumë për zemër recetat, por ka mënyra nga më të ndryshmet për të gjetur një balans jetë të shëndetshme. Duhani është absolutisht një vrasës, jo vetëm i shëndetit, po i mendjes tënde, i shoqërisë përreth, sepse duke pirë ti duhan, ti ndikon njerëzit që janë rreth rrotull teje, dhe duhet të ketë një përgjegjësi sociale, nuk është vetëm për ty, por edhe për njerëzit që janë afër dhe e marrin në një farë, sepse doktori mund na shpjegoj që nuk ndikohet vetëm personi që e pi duhanin, por ndikohet edhe personi që është afër. Dhe madje thuhet që ai dëmton më shumë personin që nuk e konsumon. Duhanpirja pasive është e dëmshme. Po është gjendje urbane kjo që më shumë dëmtohet personi që nuk e pi kur ndjen aromen e atij që e pi se sa vetë personi. Por pa diskutim që të dy do ekspozohen në të njëjtat kimikate. Personi që ekspozohet pasivisht ndoshta ekspozohet në një sasi më të madhe, duke marrë parasysh që në një ambient mund të jenë disa njerëz që pinë duhan dhe të gjithë ekspozojnë një fartymi dhe ai që është më jo duhanpir se le të themi e merr në mënyrë pasive atë dhe në një farë mënyre vuan dhe pasojat e duhanit. Të bëj një pyetje se her pas here ka nga ata që mendojnë se mjekët thonë që 3 cigare në ditë apo 7 cigare në ditë nuk të bëjnë asnjë gjë. Besoj që kjo është një gjë urbane. Ka teori që të gjithë kemi dëgjuar, po 3 pi, 7 pi deri 7 lejohet. Si është kjo puna e 3-shit dhe 7-s? Besoj që numri ideal është 0. Okej. Pa diskutim, përderisa do të ketë ndryshime të parikthyer, kur lëndët janë toksike, 0 ekspozim do thotë 0 pasoja. Kështu që edhe një cigare do të jetë me pasoja. Ndoshta pasoja nuk do të jenë të menjëhershme, por akumulohen në kohë. Do të lënë gjurmë. Sërish to legjendat urbane dhe historitë na thonë se ka raste të personave që kanë pirë gjithë jetën dhe kanë jetuar 100 vjeç. E drejtë. Albina, do e kesh thënë dhe ti në histori kështu kur pije duhan. Po, sepse kam pas shembuj, domethënë. Ka dhe shembuj të tillë në fakt që duhanpirësit i marrin si modele, që ka edhe kështu pse duhet të jemë, është ajo e përjashtimit të vetes, ndoshta që Mirela tha. Teorikisht duhani e shëmfishon rreth 25 herë shansi që të bëhet një patologji maligne e rrugëve respiratore, rreth 3 deri në 4 herë për sëmundjet e enëve koronare të zemrës, dhe 3 deri 4 herë për sëmundjet cerebrovaskulare, pra të enëve të gjakut. Por duhet thënë që në një 85 vjeçar që ka pirë duhan, shansi që ai të zhvillojë kancer të pulmonit është rreth 30%. Do thotë që 1/3 e tyre që kanë pirë duhan gjatë jetës do të vdesin si pasojë e kancerit të mushkërisë. Besoj që nuk është një shifër e vogël. Ja, nuk është e vogël. Dhe ajo që legjenda urbane që ka pas njerëz që kanë pirë duhan dhe kanë vërë një jetë shëndetshme, pa diskutim që ata kanë pas probleme të tjera me shëndetin. Ndoshta nuk ka qenë vdekje drejt për drejt nga një kancer i mushkërisë, por pa diskutim që kanë pas dhe dëmtime të organeve të tjera, dëmtime të zemrës, dëmtime të tensionit. Unë kam një përgjigje shumë të thjeshtë fare, që është shumë e thjeshtë për ta kuptuar. Të supozojmë që një anije mbytet, edhe të supozojmë që jo më se një njeri ka shpëtuar kur një anije u mbyt vjet do shpëtoj dhe unë. Nëse anija mbytet mund të ndodhë që 2-3 veta të shpëtojnë, por ama nuk ka shans që nëse mbytemi do mbytemi. Domethënë ose nëse një avion dorëzohet, mund të ndodhë që 2-3 veta të shpëtojnë. Por kjo nuk do të thotë që nëse avioni prandaj e njëjta gjë, ne jemi në të njëjtën anije, nëse njerëzit në të gjithë pinë duhan, jemi në të njëjtën anije. Tani, çështja është, kjo shprehja anijes është thënë që hajde jemi gjithë në njëjtën botë, në njëjtën anije, po dolim të gjithë, do dolim të gjithë. Po nuk funksionon kështu. E mira është mos konsumohet. E mira është mos konsumohet fare. Jo, por jam më tepër pyetje kurioze për audiencën sepse janë këto ngushëllimet që i bëjmë vetes në momentin që jemi. Janë justifikime dhe alibi që i gjejmë vetes. Por e mira është mos pihet, mos konsumohet, sidomos për ata që kanë një background caktuar dhe kanë informacion të mjaftueshëm që duhani dëmton. E mira është ta vënë mend punëve të dijen e tyre. Edhe një pyetje të
fundit kam, në rast se është pirë duhan për një periudhë caktuar dhe ndërpritet, ka shanse që të kthehemi në gjendjen e mëparshme? Ndoshta rikthim në gjendjen e mëparshme. Do të pyeste Albina kështu. Ndoshta rikthim në gjendjen e mëparshme. Nuk ka, por le të themi që dëmet arrijen në një formë. Do të thënë janë këto për kaq ditë largohet nikotina nga trupi për 10 ditë, për 15 ditë, se që kam lexuar dhe nuk i mbaj mend mirë, po. Lejojnë trupit aftësitë e tij rigjeneruese dhe njëkohësisht shmanget dhe ekspozimi i vazhdueshëm. Duke hequr faktorin e rrezikut, nuk do të themi që është duket 100% rreziku që ky të bëj ndërlikime të mëdha në organizmit kur ndalohet. Por dëmet e parikthyer ka dëme që në ngjurmë, por ka edhe aftësi organizmit të ripërtërijet, apo jo? Kemi dëme deri tani. Zisha. Po. Ndërkohë që jemi në fund kur janë provimet, apo kanë... Provimet kanë filluar, është bërë provimi anglishtes, tani është letërsia, matematika dhe provimet me zgjedhje. Që jemi në fazë provimesh të shti. Kanë nga ta nxënës që janë të stresuar për shkak të provimeve dhe ndezin nga një cigare? Po, kanë nxënës që janë të stresuar, po, si që thash, brenda shkollës nuk e ndezin. Ndoshta jashtë... Stresin e shlirojnë në shtëpi, ose me njëri tjetrin. Çdo njeri ka një mënyrë individuale, themon, për ta përballuar stresin. Dikush mendon se është duhani një mënyrë për të dal nga stresi, dikush tjetër ka sportin, dikush, po unë do t'ju thoja që të kenë tendencë ndaj sporteve. Sporti është gjëja më e mirë për të hequr stresin. Mela, për ta mbyllur, çfarë do theme? Për duhan pirësit, për adoleshentët? Ka ardhur momenti që njerëzit të ndihmojnë veten në mënyra të shëndetshme. Varësi të tilla si duhani nuk është mënyrë për të ndihmuar veten. Mënyra për të ndihmuar veten është që të gjithë shqiptarët të reflektojnë, të punojnë me veten në veçzhvillim. Kur them me veçzhvillim, është aspekti mendor, shpirtëror dhe sigurisht të kenë një vetdije, një ndërgjegjësim për rolin e tyre që kanë në shoqëri dhe përgjithësi jo vetëm për veten, por edhe për misionin që ato kanë qoftë edhe me një ndikim të vogël në botë. Dhe nëse ata janë duke e ndërprerë, më vjen në anglisht shpesh herë fjala e kuptueshme. Ata janë, ajo është si më thon është një sabotim që i bëjnë vetes, sepse ka mënyra pafund për të jetuar jetën në mënyrën më të mirë të mundshme, por duhani është e fundit gjë që njeriu do ta gjejë si varësi, si mundësi, si ngushëllim për të nxjerrë hallet e brendshme për t'i reflektuar në botë. Ka mënyra pafund dhe eksploroni botën, eksploroni mënyrat, eksploroni të gjitha strategji që njerëzit e suksesshëm kanë zhvilluar. Kjo më fal, është edhe çështje vullneti. Ka njerëz që kanë shumë vullnet. Po ka dhe njerëz që thonë unë nuk heq dot dorë. Po atyre do t'i thoja një shprehje të Paulo Coelhos që thotë humbës nuk është ai që humb, po ai që heq dorë. Kështu që se përpiqen të gjithë të heqin dorë është gjë shumë e mirë, sepse është diçka e keqe duhani. Absolutisht që po. A e mbyllim? I tham besoj mjaftueshëm mesazhet, eksperiencat, këshillat, informacionet nga kjo pjesë e panelit. Ju falenderoj për kohën dhe për gjithçka që ndam bashkë sot. Faleminderit. Të mbar. Kemi publicitet, do të kthehemi me një tjetër të ftuar pas pak.